Kjo mund të ishte një reklame thjesht sallamerie. Por jo. Momente që shijon. Shtëpia juaj, jeta juaj, gjithmonë më të mirë. E kishit dëgjuar më parë? Pllaka të përmasave 60 me 60 duke filluar nga 5 euro metri katror. 75 me 75, 5.3 euro metri katror. Po e gjithë shtëpia e shtruar me parket 368 euro. Dhe jo vetëm, a e dini se në këtë ofertë të gjitha